Keşke çeşitli evye diye 8 milyonla gönderelim. Tani çështja është po shqyrtohet në gjykatën e apelit të Vlorës dhe për çudinë e të gjithëve po zvarritet procesi gjyqësor në këtë në gjykatën e apelit të Vlorë. Po bën gati një muaj që seancat nuk po zhvillohen. Dhe shkak për këtë është bërë dorëheqja e gjyqtarëve, por që të lë shije të hidhur sepse ka një muaj që nuk po gjejnë dot kohën për të shqyrtuar dorëheqjen e këtyre gjyqtarëve. Tani problemi qëndron se hajdutët e 100 milion lekëve të vjedhura në levan të Fierit kanë shumë po bëjnë përpjekje për të blerë drejtësinë. Dhe kjo kemi shumë dyshime të forta dhe zvarritet ky proces gjyqësor për të zgjatur afatet e paraburgimit. Dhe gjithë këto kemi informacione që gjithë parat që janë vjedhur do të investohen që ata të blejnë lirinë, sepse ata nuk e kanë për herë të parë që kanë blerë lirinë. Ata kanë qenë edhe herë tjetër në burg, janë bandë kriminale Roland Latifi dhe Julian Muço dhe quhet Rete Zeza. Dhe kjo band ka bërë vjedhje për para, janë dënuar shumë pak nga drejtësia, kanë dalë dhe mbas daljes nga burgu, po këta dy persona kanë reorganizuar bandën Rete Zeza dhe kanë bërë shumë vjedhje, por që nuk ishin rënë në rjetën e drejtësis, me vjedhjen ton ranë në këtë rjetë dhe përsëri po mundohen të përsërisin veprimin për të blerë drejtësin. Ku bazohem tjetër që këta persona po mundohen të blejnë drejtësin. Avokatët e tyre dhe të pandehurit në dy seancët gjyqësore që ka një periudhë kohë prej një muaji nuk janë paraqitur. Unë mendoj se kanë ura komunikimit të fshehta me gjykatën e apelit dhe ndërmjet avokatëve të dy të pandehurve Roland Latifi, Julian Muça. Dhe këto sepse që nuk do zhvilloheshin seancat e di vetëm trupin gjykuës dhe askush tjetër. Atëhere, dyshimi është shumë i fortë që ka ura komunikimi dhe dyshimi është shumë i fortë që këta pëmundohen të blejnë drejtësin, sepse këto para ku janë, ku shkuan, nuk është bërë asë një hetim. Duhet të bëhet hetimi ku shkuan këto para dhe të gjithë këto para, mendimi jonë dhe veprimet shia e hidhur që po nale gjykata e apelit, vete që parat do të investohen për të fituar lirin, sepse këta e kanë bërë dhe her tjetër e kanë rast të përsëritur. Tani unë i bëj thirrje gjykatës apelit të japi drejtësi dhe të japi atë që meritojnë këta kriminel. Sepse për një orë kanë marë djersën e 20 viteve që ne bashkëshortët kemi punuar dhe kanë marrë dhe borxhet e biznesit dhe na kanë lënë me borxhe për tërë jetën. Dhe i bëj thirrje drejtësisë që t'u japi dënimin që meriton, sepse dënimi që kanë marrë në gjykatën e shkallës së parë duke përfituar dhe 1/3 e dënimit është shumë pak për krimin që kanë bërë Roland Latifi dhe Julian Muça. Njëkohësisht unë kërkoj që të vazhdoj hetimi më tej dhe lidhe me bashkëpunëtorët e tyre, që të shkojnë të gjejnë gjitha parat dhe ku i investojnë, ku i kanë investuar këta hajdutët, njëkohësisht dhe bashkëpunëtorët e tyre që si pas deponimeve dhe pas hetimeve të drejtanishme, ka shumë bashkëpunëtorë të tjerë. Kërkoj që ky hetim të shkojë deri në fund.